Se pse ju sulmoi Basha? Për shkak detyrës apo se ju nuk keni njohje personale me Bashën? Jo, absolutisht Bashën, nuk kam pse ta njoh Bashën, asnjë lloj Bashë të përfshirë në politikë, në mënyrë më kategorike. Atëherë sulmi është për shkak të detyrës. Unë jam shprehur me shkrim në fakt, për një dosje që ka padur në prokurorinë e Tiranës për ta shoquajturit lobimin rus. Unë si prokuror kam funksionuar në mënyrë të tillë që hetimit i duhet shkuar deri në fund. Po. Dhe në qoftë se ne prokuroria shqiptare kishte një hapësirë për të marrë një pyetje në një dëshmitar, le të bëhej veprimi procedural për ta marrë në pyetje atë dëshmitar. Po. Dhe në mënyrë më kategorike nuk ishte pse ashtu siç mund të shprehem sot si një jurist si jurist i lirë dhe jo prokuror që edhe rruga e kombit duhet ishte hetuar dhe s'kishte nevojë që të përfundonte me procedurë. Pra, pse duhet të përfundojnë gjërat në procedurë? Se në fund të fundit të tërë duam të di. Përfundojnë zonja Imerës, ju keni qenë sistem, se ndryshon politika, prandaj përfundojmë me procedurë. Prandaj po ju them, insistoj edhe një herë nga fillimi, nëse largimi, arsye largimi tuaj lidhet me politikën apo jo? Ndoshta një pyetje kam për të dosjet. Sepse vetëm të pak te kjo çështje, sepse ju po thoni që çështja e Bashës duhet çuar deri në fund. U çua deri në fund çështja e lobimit rus apo jo? Është një çështje e përfunduar, është e mbyllur dhe me vendim gjykate. Lulzim Basha është i pafajshëm. Dhe siç e kemi apo sërish me procedurën e hetuar. Tjetër, a mund të jam fletë çfarë do thotë? Është i pahetuar me vendim gjykate. Unë nuk kam qenë prokuror. Është i pahetuar, atëherë ju thoni është i pahetuar. Pse u mbyll atë çështje? Me vendim gjykate. Unë nuk kam qenë prokuror çështje. Prokuror çështje kam qenë tre prokuror të tjerë, të cilët kishin tre mendime. Pra tre prokurorët kishin tre mendime. Dhe për shkak të kësaj situate në cilën grupi hetimor kishte tre mendime të ndryshme, atëherë do ishte e përshtatshme që tre mendime, mund na i thoni të lutem cilat ishin këto mendime nëse pak a shumë. Pak a shumë, njëri prokurori ishte që çështja duhej pushuar, prokurori tjetër ishte që çështja duhej pushuar por në pritje të ardhjes së letër porosisë dhe prokurori tjetër ishte që çështja duhej dërguar për gjykim. Ndërkohë që kjo situata e hetimit, në qoftë se ne edhe sot, edhe nesër, edhe pas 2 vitesh, pra prokuroria nuk zhvishet nga i çekani, le të themi, që çështja hapet, mbyllet, jo procedura, e tjera me radhë, atëherë ne nuk kemi bërë gjë as me reformën drejtësi, që e cila duhet të jap prokurorin e pavarë. A mund të rihapet ajo çështje, zonja Imeraj? Ka mundësi që të rihapet. Nëse ju e thatë është e pahetuar, ka element për ta rihapur çështjen? Dhe besoni që në atë vendim të formës së prerë, nga zonja Imera, po ju pyes jo si prokurore, po si juriste, besoni atë çështje ka element pastrimit parave të lobimit rus aty apo jo? Sipas jush, nëse mundeni të na thoni diçka. Denis, është puna është kaq e kollajshme kur flet politika, sepse nuk mbajnë asnjë lloj përgjegjësie për fjalët që thon. Nëse i referojmë akteve të dosjes, për vërtetës keni dhe ju një përgjegjësi se duhet të kishit vënë me shpallë pas murit, po tani u vut ju nga politika me shpallë pas murit. Jo, s'ka lidhje, nuk u. Shumë pak të në perceptimi, a? Unë jam, shiko, tha edhe Skënderbeu thoshte që duhet të bashkohen thuprat, se të ndryshe një nga një hyjnë. Pra, një violinë vetme nuk mund ta bënte prokurorina, se Elizabeta Imera e vetme nuk mund të bënte. Unë kam tentuar, jam munduar, jam përpjekur, kam arritur diçka. Për si rezultat i asaj çfarë diçka e që kam arritur unë është jam edhe shkarkuar, kështu që kjo është situata. Por nuk është politika është bashk, janë thubrat pandar, jam rregull atë. Jam dakord me Arsenin. Thubrat e politikës rrin bashk. Rrin bashk. Jo, ka një diçka. Thubrat e prokurisë rrin gjithë një veçë. Ja ta mbaroj politikën, të lutem, për këtë. A ka element sipas ndërsa në aspektin procedural, ajo është një çështje tashmë e mbyllur me vendim të gjykatës apelit, është një vendim i formës së prerë. Dhe nuk hapet më. Nuk e di se çfarë ka ndodhur më tutje nëse ka bërë, po ka përshtypjen që dhe prokuroria nuk ka bërë një rekurs, pra prokuroria apelit, kështu që është një çështje gjykuar si gjitha çështjet e tjera që por po ti ishit sërish në sistem dhe të kishit mundësi do ta rigjykonit edhe një rihetonit edhe një herë? Unë jam munduar të kem një rol administrativ në atë çështje për shkak të që një si drejtues prokurorie, nuk kam qenë pjesë përbërëse e grupit hetimor, për shkak se ishin tre prokurorë dhe unë nuk mund të futesha pjesë e grupit, në fakt, për drejtuesi i prokurisë ka të drejtë dhe mundësim procedurale të krijoj grup hetimor duke përfshirë dhe vetën atë, dhe mund të ishte hetuar nga ana ime, po ajo është një gjë që tani ka ikur dhe nuk ja vlen të diskutojmë për aspektin procedural ose më tutje. Tash çfarë do bëhej dhe çfarë do bëhet, kjo është një situatë e tjetër që priket
pritet çfarë ndodh në vijim. Okej, okay, atë ka një moment. Okej, okay, fal. Meqense nuk te kjo temë ka lidhje këtu çfarë ndodhin. Jo, pati dhe mundësi. Pse Basha e sulmoi Elisabeta Imerajn? Pati dhe mundësi dytë zonë e merë për të hetuar politikën. Kur thriti zotin Basha e zotin Berisha për aktet e dhunës së 8 janarit. Të 6 marsit, 6 janarit, po, është vërtet. 8 janarit. 8 janarit. 8 janarit. Edhe aty në fakt ka pasur një diskutim, un kam raportuar nga obori prokurorisë që pjesë e grupit hetimor dhe marrës pyetje ka qenë zonja e merë. Zoti Basha e ka mohuar. Po gjithsesi edhe ai hetim, edhe sot që s'është zonja e merë, paktën pra sa ishte edhe mund të shkonte diku, po sulmi erdhi për një arsye, se zoti Basha me zonjën Mera kishte gjithmonë një lidhje të vetën, paktën të pa thënë publikisht, po ajo çka lexoi në përreshta ose flitej në tryezat e gazetarëve, ishte tropojanja që ishte e lidhur me Berishën. A më mësum edhe ma dhe tropojanë si termi, epitet fyes ose racist, që gegetos Shqipëria në pasuria më e madhe. Po gjithsesi secili ndoshta nga ignoranca, ndoshta nga mendje ngushësia arriti ignorancë mos i thuaj deri në atë pikë trupës vetingu tani se. Po jo, po ajo është ignorancë sepse mos njohësh folklorin, kulturën, traditën shqiptare, ignorancë është tropojan nuk ekziston. Maksimumi është gegetos, është verior, po tropojan ç'a. Okej, kthehemi tek ajo, po. Erdhi në atë pikë sepse zonja Mera ishte tropojanja e Berishës. Kjo ishte arsyeja dhe pjesa e lobimit rus, paktën ka pas një element shumë të rëndësishëm aty, por herë të parë vetë PD-ja nuk ka qenë sinkron. Po i mbani mend deklarata e zotit Ristani kur dilte nga aty, deklarimet e zotit Ristani ishin të ndryshme nga ato të zotit Basha me gjithë stafin apo administratën e Partisë Demokratike. Dhe pikërisht deklaratat e zotit Ristani, Arben Ristani ishte sekretari atëherë sa kujtoju, e bën nevojshme edhe marrjen e dëshmisë së Nik Muzin. A ka pas dorë administrata e Shtetit Bashkuar të Amerikës apo jo? Aty pati një kërkesë në fakt për përjashtimin nga përgjegjësia penale. Jurisprudenca shqiptare apo drejtësia shqiptare dha një përgjigje deri diku që po do ta përjashtojmë nga përgjegjësia penale, sa e kujtoi unë që e kam djeg, por nuk ishte një hetim i thjeshtë. Ishte një hetim i cili ndoshta nuk do të përfshinte vetëm zotin Bash. Sepse këto paratë që qarkullojnë Rusi, Shqipëri, Amerikë, Shqipëri, Europa, Amerikë, nuk bojen as me valigje, as nga një i vetëm. Ok, Poli? Unë dohet, po. Jo, po të thesha, për t'ju përgjigju pak Arsenit në të... Unë kam parë vetën time të etiketuar në rangje politike, dikute PS-ja, dikute PD-ja, dikute Berisha për shkak të qenjes time nga tropoja. Në periudat të ndryshme, politika nuk e ka fare problem të gjej vendin e... Pra kur ti bëhesh ose më sakt për shkak të pozicionit, për shkak të hetimit, ju të gjithë ndoshta e mbani mend hetimin e ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. E kam pas malir pas publicitetit. Në atë kohë ishte tropojanja Berisha dhe gudiun se çfarë. Pastaj u vura drejtuese ose erdha, u caktova dhe më pas mora pjesë dhe konkurova si drejtuese e prokurorisë të Tiranës dhe u quajta se isha e PS-s, pra isha e rilindjes, e gudiun, pra pretendime të tilla. Pra përpjekja për të etiketuar dhe për të dhënë në situata ose më saktë për të dhënë në grupime politike të caktuara, unë mendoj që bëhen pikrisht me vedije të plot nga politika për të çorientuar publikun në atë çfarë ndodh në thelb. Se në fund të ditës, kushdo që ndjen veten të pafajshëm, duke përfshirë në çfarë do lloj politikani, del dhe thot: "Ju më akuzoni mua për këtë gjë. Kjo gjëja nuk ka ndodhur sepse është kështu." Dhe ja ku është me prova dhe me fakte. Sepse është politikan dhe mund të bëjë një gjithë të tjilë. Pra dhe, kur politika fillon dhe merët me prokurorin, nga është, si fletë, sa, si kishte vënë flokët, si kishte bërë në gjyrën e sy dhe ku di unë zë qfarë, atër këtoj element është për të shpërgjendruar. Pra për të tërhegjur vëmendjen e publikut në diçka që nuk është thelë ligjës. Dhe me, mojë në e përgjigje nga KLP-ja për akuzat që buri Basha? Ju kërkuat nga KLP-ja që të bënde një qëndrim publik? Shiko, unë nuk kam kërkuar personalisht. Unë nuk kam kërkuar personalisht nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë që të bëhej një qëndrim publik. Është një kërkesë e bërë nga të gjithë
prokurorët e prokurorisë prokuror. Jo një grup, ishin thuaj se 50 prokuror, pra thu... Paden e erë në qëndrim publik dhe, në asnjë moment këshilli i lartë i prokurorisë nuk doli me një qëndrim, ndoshta për shkak se ishte një proces parazgjedhor dhe nuk donte të përfshihej. Megjithatë, unë ju thash edhe një herë, një politikan që del me një platformë për të kërkuar votat e popullit shqiptar, me tendencën e tij për të kërkuar vota, nuk do të humbas qoftë edhe votën e familjarëve të mi. Ose qoftë votën e kryeprokurorit të Tiranës. Atë kishte një arsye pse u sulmoi zonja Imera, po pas publicitet